Çfar ka lodhë në mendjen e një artisti kur mbush plot 85 vjeç? Për Drita Pelinkun, ende plot ëndra. Kështu surprizon aktorja e njohur kryesisht e teatrit, por edhe kinematografisë vendase në përvjetorin e saj të lindjes. Mes miqsh, kolegësh, personazhe të artit shqiptar, Pelinku, e cila vazhdon të ngjitet në skenën e teatrit, rrëfen se mbase tashmë, pas të 85-tave, do të vazhdoj t'i kthehet her pas here këtij tempulli, pasi me të kur nuk i dihet. Edhe në këtë mosh, unë kam ëndra. Sigurisht, ëndrat nuk janë ato ëndra që kam patur në rinin, apo në moshën e mesme, do me thënë. Janë ëndra tjera, por këto ëndra, unë dikur i publikoja ëndrat e mija. Kurse sot, ato që ndronë brënda me, dhe sigurisht nuk ka pasi dëshirë të publikoja. Në një ceremoni intime, aktoria kujtoi edhe 65 vitet e gjata të karrierës së saj artistike, dhe atë çka e bën të vazhdoi përpara. Në jetën time artistike kam patur vetëm një qëllim: të lënë një emër në biografinë e fëmijëve të mi dhe të vendos sigur sa do të vogël në themelet e artit skenik shqiptar. Shtrigat e Salemit, premiera e një sezoni më parë e Teatrit Kombëtar, është një nga pjesët e fundit ku Drita Pelinku ka interpretuar roli i cili, si të gjithë të tjerët e aktores, u duartroki gjatë nga publiku.